jep informacion por dhe promovon punën e qeverisë që drejton, një rutinë e kryeministrit që vazhdon pothuajse çdo ditë në afro 6 vitet e fundit. Mirëmëngjes, mirëdita të gjithëve. Të fundjavë vëmendjen e kërkon për rrugën e Arbrit. Vjen shtrirja e gjurmës së rrugës së Arbrit, përgjatë të cilës do të shpalosit jo vetëm për Tiranën, por për të gjithë shqiptarët dhe flukset e turistëve, që kjo rrugë do të tërheqë drejt mrekullive natyrore të Dibrës, një tjetër pjesë e panjohur e trupit të mahnitshëm të Shqipërisë që duam, shkruan kryeministri Edi Rama në rrjetet sociale. Rruga e Arbrit është një vepër inxhinierike komplekse, e cila po bëhet realitet pal një partneriteti publik-privat, ku kompania investon kapital privat për realizimin e saj brenda vitit 2021, ndërsa shteti e shkryen kompaninë brenda vitit 2031, shkruan kreu i qeverisë. Ata që nuk e dinë se çan PPP-t dhe otohen e çoroditen nga gojet e shturura të politikanëve e komentatorëve parazit, hipokrit, e cmirzinj, ja ku e ka një shëmbull të thjesht. Filozofia e prokurimit publik-privat që tregon kryeministri, është atë që shteti mund ta bënte për 13 vjet, sepse sipas tij ka edhe shumë gjëra të tjera për të bërë, dhe s'mund t'i hedhë tërë ato fonde në një gjë të vetme, investimi i kapitalit privat e bën për 3 vjet, në marrëveshje me shtetin, që garanton shlyerjen e investimit, siç po ndodh edhe në rrugën e Arbrit.